Përshëndes të gjithëve, shikues të ABC News, unë jam Fabiola Hoxha, ky është News Hour. Vjet në pranga Fredi Beleri, kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë për Bashkinë e Imarës, i arrestuar në mesnat, ai ndodhet në drejtorinë e policisë së Vlorës në akuzën se u ka premtuar dhe u ka dhënë para personave të ndryshëm për t'u bler votën. Akuza konfirmohet edhe nga prokuroria. Fredi Beleri, kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë për Himarën, është vënë pranga me dyshimin për blerje votash për zgjedhjet e 14 majit. Arrestimi i tij u bë me urdhër të prokurorisë së Vlorës pas një procedimi penal të nisur për të për vepër penale, korrupsion aktiv në zgjedhje në bashkëpunim. Beleri u ndalua pas mesnatës në lokalin e tij në shtitoren e Himarës. Siç duket, edhe në pamjet e kamerave të sigurisë së lokalit ai ndodhej bashkë me tre persona të tjerë, mes të cilëve edhe avokati i tij. Bashk me Belerin, u vu në pranga edhe Pano Kokoveshi, njëri prej shoqëruesve të kandidatit për kryetar bashkie në Himar. Detajet e operacionit u dha në një konferencë për media nga kryeprokurori i Vlorës, Aurel Zarka. Për këtë procedim penal, nga struktura dhe hetimore të drejtorisë vendore të policisë Vlorë, janë referuar në prokurorin pranë gjykatës shkallës parë Vlorë, informacionin në lidhje me disa shtetas të dyshuar të përfshirë në veprimtarinë e kundërligjshme të shitë blerjes votës për zgjedhjet vendore të datës 14 maj 2023 në qytetin e Himarës dhe në fshatrat që janë pjesë e bashkisë Himar, duke i ofruar qytetarëve të ndryshëm shumë të caktuara parash kundrejt dhënjes së votës për një nga kandidatët konkurues. Në cilësinë e provës materiale është sekuestruar një shumë monetare prej 40.000 lekësh të rinj. Sipas organit të akuzës, në bashkëpunim me persona të tjerë, Beleri u ka premtuar dhe dhënë shuma monetare personave të ndryshëm me qëllim blerjen e votës. Burime nga grupi hetimor than për ABC News se kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë është përgjuar nga hetuesit teksa bisedonte për blerje votash. Mësohet se në një nga rastet bëhet fjalë për dhënien e një shume prej 40.000 lekësh për sigurimin e 8 votave. Pak ditë më parë një tjetër person ka denoncuar në SPAK se kishte komunikuar me Belerin, i cili kishte premtuar që nëpërmjet parave ti siguronte vota në favor të tij. Pas këtij denoncimi, agjentë të prokurorisë së posaçme e kanë mbajtur Belerin nën përgjim. Banorët në Himar pohojnë publikisht se u është ofruar para në këmbim të votave për kandidatin e Sali Berishës për Himarën Fredi Beleri. Një grua tha pasi u pyet në polici se i kishin ofruar 200.000 lekë të vjetra në këmbim të 3 votave për kreun e Omonjas. Disa qytetarë të Himarës që janë marrë këtë të premte në pyetje nga policia e Vlorës, than se Fredi Beleri dhe mbështetësit e tij u kanë premtuar para në këmbim të votës. Një grua tha për gazetarët pasi doli nga policia se kandidati Sali Berishës për Himarën i kishte ofruar 200.000 lekë të vjetra në këmbim të 3 votave. Nuk e di se si depërtonin vërtetimi atyre. 200.000 lekë. 200.000 lekë për sa? Për më 3 persona. Thjesht më ka thënë Niko Panajoti që jepja votën Fred Belerit. Po, edhe lekët ai do i. Të tjerë deklarojnë se janë kontaktuar për të marrë lekë në këmbim të votave për Belerin. Kush është premtuar për lekë? Ata? Ata kush? Ata ka e marrë. Si ka e marrë? A ishë dhe në ata, ishë në dhe a i e buar nove, bileri, ishë bileri dhe në ata dhe t'i apën lekuna, nuk duhe lekë e thash, edhe në edhe i pasaj. Sa e lekë në të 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 tyre pranë policisë së Vlorës, lidhur me ofertat që kishin marrë për shitjen e votave. Mirë, do të lidhemi në këtë moment me kolegun Elton Nika, ai është në Himar për të mësuar më tepër rreth arrestimit të Fredi Belerit. Elton, të përshëndes. Atëherë, Elton, çfarë të rresh ke mësuar sa i përket arrestimit të kandidatit të Bashk Fitojmë dhe po ashtu mund ta thuash pak se si është klima në Himar pas arrestimit të kandidatit të Sali Berishës, një arrestim që vjen vetëm 2 ditë para zgjedhjeve lokale? Po nisë nga fundi, Fabiola, në drejtorinë e policisë së qargut të Vlorës, ka mbetur vetëm pak më përpara edhe ambasadorja e Greqisë në Tiranë, e cila ka kërkuar një takim me drejtorin e policisë së qargut të Vlorës, futur më pas në ambientet e policisë për të parë nga afër edhe gjendjen e kandidatit Fredi Beleri, si pasaj një shtetës greke dhe për këtë ishë interesuar ambasada e Greqisë në Tiranë. Shkurtër brenda ka zhvilluar një takim me drejtorin e policisë së qargut të Vlorës dhe sa po kemi ndoshta edhe një tjetër informacion apo edhe ndoshta një deklaratë rreth këtij takimi apo nëse edhe ka parë nga afër kandidatin Beleri, atëherë do të kemi edhe më tepër informacione. Ndërkohë, referuar situatës në Himar,
më është konfirmuar të paktën se rreth orës 18:30 do të zhvillohet takimi përmbyllës. Deri në këtë moment nuk flitet për protestë, por thjesht për takimin përmbyllës që është parashikuar qysh ditë më parë rreth orës 18:30 në shtore kryesore të Himarës nga kandidati Beleri, tashmë do të zhvillohet nga mbështetësit e tij dhe që pritet të zhvillohet rreth orës 18:30 me gatishim të jenë pjesëtar nga shtabi i tij elektoral mbështetës së tij, por pritet të jetë i pranishëm edhe kreu i partisë Bashkimi për Drejtë e Njeriut të Angel Dule. Normalisht do të jetë një takim i cili do të zhvillohet përpara zyrave të Omonias në shitoren e Himarës. Ishte folur fillimisht që më parashikoi ose pritet ndoshta edhe një protestë e mundshme. Megjithatë, të paktën deri në këtë moment ajo çfarë është deklaruar edhe nga shtabi elektoral është takimi i parashikuar për të zhvilluar rreth orës 18:00 që do të 18:30 do të zhvillohet normalisht në shitoren kryesore të Himarës. Elton, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Mirë, shkëputemi nga kolegu Elton Nika, ndërkohë do të vijmë të qëndrojmë pikërisht te arrestimi i Fredit Beleri, ka reaguar ditën e sotme ministra e jashtme Olta Gjaçka, e cila thotë se blerja e votës është në shkelje rënd në legjislacionin ton dhe të gjitha institucionet e zbatimit të ligjit kanë prioritet luftimin e saj gjatë kohës së zgjedhjeve. Kjo vlen për të gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë, përfshir vëllezërit dhe motrat e minoritetit grek që marrin pjesë në zgjedhjet tona. Kandidatura e shtetasit shqiptar Alfred Beleri që kandidon për zgjedhje nga bashkëqytetarët e tij nuk kërkon ndonjë trajtim të veçantë. Ai është i barabartë para ligjit, si çdo tjetër. I takon vetëm prokurorëve dhe gjyqtarëve që ta trajtojnë këtë çështje në përputhje me dëshmitë. Me respekt, u kërkoi miqve tan grek në Athinë që të monitorojnë nga afër me durim zhvillimin e çështjes, duke lejuar drejtësinë shqiptare të kryejë punën e saj pa presione të jashtme apo mesazhe përçarëse. Është mirë të mbajmë të informuar Brukselin, por duhet të presim edhe shfaqjen e fakteve. Edi Rama distancohet nga arrestimi i Fredi Belerit, ai thotë se ndalimi i kandidatit të opozitës me urdhër të prokurorisë për bërë një sprovë të madhe për drejtësinë në vigjile të zgjedhjeve. Kryeministri nënvizon se shkelja e ligjit nga ana e tij duhet të jetë e provuar dhe ndalimi i tij ligjërisht i motivuar. Kreu i Partisë Socialiste distancohet nga arrestimi i rivalit politik, duke thënë se betejë nuk ka asnjë lidhje me hetimet apo përfundimet e prokurorisë, prandaj duke respektuar pavarësinë plot organeve të drejtësisë, i bëj thirrje të gjithëve të mos nxitohen me konkluzione politike, po të presin me durim fjalën dhe provat e drejtësisë. Ndërkohë në mbrojtje të Fredi Belerit vjet Athina, kryeministri Mitsotakis thotë se ka njoftuar Brukselin dhe se nuk do të lejojë Shqipërinë të mos respektojë të drejtat e minoritetit grek. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis e ka quajtur një ngjarje jashtëzakonisht të pakëndshme arrestimin e Fredi Belerit, kandidatit të koalicionit Bashkëfitojmë për Bashkinë e Himarës. Duke folur për këtë ngjarje në një aktivitet në Lesbos, kryeministri i Greqisë u bën thirrje autoriteteve shqiptare që të lirojnë Fredi Belerin dhe të mos minojnë sundimin e ligjit dhe mbrojtjen e të drejtave të pakicës greke në territorin e Shqipërisë. Dua t'i dërgoj një mesazh shtetit ton mik, Shqipërisë. Greqia nuk do të pranojë minimin e sundimit të ligjit dhe cënimin e të drejtave të pakicës kombëtare greke. Nëse Shqipëria dëshiron të afrohet me Bashkimin Evropian, ka për detyrë që të sigurojë zgjedhje të lira dhe të ndershme bashkiake dhe të lirojë menjëherë atë që ka burgosur në mënyrë që të mund të marrë pjesë në procesin zgjedhor. Nëpërmjet një statusi në Facebook, kryeministri grek shtoi se mbi arrestimin e Fredi Belerit ka informuar edhe presidenten e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Ndërsa ministri i jashtëm i Greqisë Nikos Dendias është shprehur se nëse arrestimi i Fredi Belerit është kryer pa pasur prova të forta, atëherë kjo ngjarje përbën një skandal. Ambasadorja greke në Shqipëri, Konstantina Kamici, është takuar në mëngjes me një zyrtar të Ministrisë së Jashtme në Tiranë për t'i shprehur shqetësimin e saj mbi arrestimin e Belerit dhe më pas udhëtoi drejt Himarës. Nuk e pengon Fredi Belerin të vazhdojë të jetë kandidat të dielën, ai vazhdon garën përsa kohë nuk është dënuar me vendim të formës së prerë. Edhe pse është në qeli, të dielën Fredi Beleri mund të vazhdojë të mbledhë vota për karrigen e kryebashkiakut të Himarës. Arrestimi nuk e pengon atë të jetë kandidat dhe fleta e votimit do të ketë emrin e tij përballë Jorgo Goros. Jo vetëm sepse fleta e votimit është prodhuar dhe tashmë ajo nuk mund të ndryshohet, por edhe sepse ligji nuk e pengon askënd që është i arrestuar dhe ende i padënuar të jetë kandidat për çdo lloj posti. Ligji ndalon vetëm kandidimin e personave që janë dënuar me vendim të formës së prerë.
dhe aktualisht kandidati i opozitës është vetëm i dyshuar për blerje votash. Ligjërisht, të dielën, Beleri mund të mbledh vota, e nëse është shumic, ai edhe mund të shpallet fitues nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Por pas të dielës, nëse ja del të jetë fitues, marrja e mandatit nga Beleri vihet në diskutim. Dy element mund të rrezikojnë atë. Së pari, kryeministri Edi Rama. Me këtë maskara që ka dalë atje në mar. Ligji e lejon qeverinë të shkarkojë kryetarët e bashkive kur kapen në shkelje të rënda. Dhe Rama e ka bërë këtë me të vetët, pas një përjashtim. Nga Shukri Xhelili tek Fatos Tusha apo Lefteralla, pa kursyres një që drejtësia e ka vënë pasekurave. Por, a do të veprojë Rama me njëherë kundër Fredi Belerit nëse e fiton? Kjo ngelet për të parë. Së dyti, Beleri mund të humbas mandatin e krye bashkiakut nëse dënohet me vendim të formës së prerë. Por të gjithë këto janë skenare që bëhen të parëndësishëm. Nëse Beleri lirohet deri të dielën, apo nëse të dielën, ai humbet edhe himarën, siç humbi lirinë. Do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë avokatin mbrojtës e zotit Beleri, Romario Meminaj. Do të kemi në këto momenti komunikim të drejtë për drejtë. Zotit Meminaj, të përshëndes. Një Vlorës ku jeni njohur në fakt edhe me akuzat që janë parashtruar zotit Beleri. Cila është situata konkrete dhe çfarë dim deri në këto momente? Atëherë, po, sa po kam dalë në dyert e komisariat të policisë bloku, kam takuar dhe vetë zotin Beleri. Akuzat i është për organizimin e shpërdorimit të... më falë, pa. Për korrupsion aktiv në zgjedhje e kryen në bashkëpunim. Dhe kushtet e flagrancës nuk qëndrojnë në këtë moment, për arsye se vetë shtetas i Beleri ka qenë me dy miqtë e ti duke e darkuar në një lokal dhe kanë dalë jashtë duke biseduar, sepse normal janë në fushat elektorale dhe bisedojnë gjatë fushatës. Në atë moment i ka vajtë policia dhe pretendon se shkapën në kushtet e flagrancës. Por që kushtet e flagrancës nuk e ekzistojnë, sepse dneni 253 dhe 254 kodi procedurës penale parashikon që kushtet e flagrancës duhet të kesh diçka që t'japësh, ose lek, në këtë moment, zoti Beleri nuk është kapur as me lek, as me ndonjë gjë. Të kujt kanë qenë paratë të sekuestruara në cilësinë e provës materiale për ngjarje? Dhe në çfarë kushte janë kapur? Paratë të sekuestruara janë gjetur një personi tjetër që s'ka lidhje me zotin Beleri, ashtu sikurse shpjegoi edhe dëshmitarja që ishte para pak minuta ashtu, tha që me zotin Beleri nuk kemi fare kontakte. Nuk ka qenë zoti Beleri që kemi marrë. Po personi të cilët janë sekuestruar paratë, a ka deponuar dhe cili ka qenë qëndrimi i tij? Për këtë nuk di të them, nuk ka deponuar. Mirë, ndërkohë zoti Berisha ka mbrojtur Fredi Beleri me forcë dhe ka quajtur aktin një akmarrje personale të Edi Ramës. Sali Berisha e ka lidhur arrestimin me çështjen e pronave të Himarës, megjithëse tha se në parim dënonte çdo përpjekje për blerje votash. Komenti im për këtë ngjarje është një veprim i verbër politik, një hakmarrje e verbër politike e Edi Ramës ndaj një kandidati të opozitës me manipulime, me angazhim të një manipulatori dhe ish bashkëpunëtori të bandave që drejton sot policinë e Vlorës dhe që quhet, mos gaboj, Ermal Muça, apo e kam gabim. Ky ka qenë një bashkëpunëtor me bandën e Shullazit dhe bandat e tjera dhe unë dënoj aktin, dhunën, ndaj përfaqësuesit të opozitës, sikundër dënoj çdo akt shitverje vote kudo që kjo të ketë ndodhur. Kudo që kjo të ketë ndodhur. Por duhet të informoj qytetarët shqiptar se janë pasionet mafioze, qëllimet mafioze të Edi Ramës ndaj trojeve dhe tokave të Himarës. Ato shtytësi i vërtet i këtyre akteve që po ndodhin në Himar.
Ndërkohë zbulohet dokumenti se si Sali Berisha ishte vënë në dieni nga Shik që në vitin 2007 për veprimtarit e tij subversive kundër shtetit shqiptar. Ky dokument që mban firmën e Berisha Qirit, drejtuesi shërbimit informativ, është i para 16 vitesh. Në atë kohë Sali Berisha ishte kryeministër dhe kjo letër rimbërrinte e qeverisë së tij për t'i treguar se veprimtaria e Fredi Belerit kishte e filluar të bëjë shqetësuese, element ekstremist që mund të nxisë trazira në prag të zgjedhjeve lokale, i thoshte shish ministrit të jashtëm të kohës, Besnik Mustafaj. Madje shërbimi informativ paralajmëronte qeverinë se persona nga Greqia mund të vinin nën organizimin e Belerit për të shkaktuar probleme në favor të Vasilaj Bolanos. Berisha dhe qeveria e tij që në vitin 2007 e dinin se Alfred Beleri është një person i dënuar, i shpallur në kërkim për thirrje për urrëtie nacionaliste në prag të zgjedhjeve vendore, sepse saktësisht kështu ju apo shkruante Berisha Qiri. Por këtë pranver, Berisha e mbylli sytë dhe pranoi që një njeri që e njitë mirë për anët e errta ta kandidonte në emër të koalicionit Bashk Fitojmë. Dokumenti është publikuar nga Taulant Balla, i cili thotë se sot ky person është kandidati i Berishës dhe Ilir Metës në Himar dhe për turpin e tyre guxon të flasë për helenizim të Himarës. Ky është kulmi i maskarallëkut për të tre. Beleri u kandidua nga koalicioni Bashk Fitojmë si një ofertë politike e PBDN-së Vengjel Dules, që është po pjesë e kësaj aleance politike. Jemi rikthyer në studio, më është bashkuar kandidati për Bashkinë e Tiranës, zoti Roland Beko, për të komentuar jo vetëm fushatën elektorale, por edhe këtë zhvillim të rëndësishëm që ka ndodhur në fakt vetëm 2 ditë përpara se të kryhen dhe të realizohen zgjedhjet e 14 maj, siç është edhe arrestimi i kandidatit të koalicionit Bashk Fitojmë për Himarën Fredi Beleri. Zoti Beko, të falenderoj që jeni në ABC. Faleminderit ju për ftesë. Një arrestim i cili ka prodhuar jo pak zhurmë qoftë në Shqipëri, por edhe në Athinë, siç është ky i Fredi Belerit. A keni ju një koment për këtë? Unë dënoj çdo lloj tentative për blerje votesh nga kushdo që të vijë ajo, qoftë nga koalicioni Bashk Fitojmë, qoftë edhe nga Partia Socialiste, sepse nuk besoj që përfaqësues të Partisë Demokratike, ata që ne kemi në garë, të shkojnë deri këtu sa që të krijojnë ndonjë incident të tillë me blerje votash. Kam përshtypjen se tashmë bota e vjetër e politikës, e cila ka 32 vite që e drejton në vendin, nuk ka se si të shpëtoj historive të vjetra të blerjes së votës, edhe ky rast nuk bën përjashtim. Kështu që nëse është e provuar mirë që zoti Beleri e ka kryer këtë akt antikushtetues, antiligjor, natyrisht do të mbaj përgjegjësinë e tij ligjore, por nëse pastaj do të kemi këtu instrumentalizim të çështjes, kjo do të jetë me pasoja jo vetëm për imazhin e Shqipërisë, por mbi gjitha edhe për raportin e marrëdhënieve midis Shqipërisë dhe Greqisë. Pra mendoni se do të ketë një cënim të raporteve diplomatike mes dy vendeve? Po, shikoj, nëse pak edhe reagimin që erdhi nga Athina zyrtare. Athina zyrtare ka qenë shumë e kujdesshme në reagimin e vet, sepse ka thënë që dhe ata nuk janë të bindur nëse ka apo nuk ka blerje votash, domethënë ku implikohet drejt për së drejti zoti Beleri. Në këto kushte edhe drejtësia shqiptare, ata nuk kanë pritur përfundimin e hetimeve, ata kanë kërkuar të lirohet më njëherë Fredi Beleri duke cilësuar jo të drejtë arrestimin e tij. Po ka pasur disa reagime, ka pasur reagime të ministrit të jashtëm, reagime të kryeministrit, edhe reagime të ambasadores greke në Tiranë. Por ajo që duhet të them është kjo, që nëse drejtësia arrin që ta provojë, pra me prova që zoti Beleri është implikuar drejt për drejt në blerjen e votave, natyrisht ai duhet dënohet sipas ligjit, si për këto. Roland Beko të ishte aty, nëse unë do të isha implikuar, natyrisht drejtësia do vepronte njësoj. Pra shtetasit shqiptar përballë ligjit janë gjithë barabart. Po dhe shtetasit e huaj kur vinë në Shqipëri dhe kryejnë akte që cënojnë ligjin shqiptar, natyrisht që dhe ata marrin dënimin. Në rastin konkret, zoti Beleri thash dhe njëherë që nëse drejtësia arrin që ta provoj, do me thënë, dhe ta bindi, do me thënë, që a i është fajtor, naturisht a i do dënohet. Le të reagoj dhe qeveria greke kushdo, tani ne duhet të jepem fund, do me thënë, në Shqipëri nuk ka të paprekshëm. Pse të jesh minoritar, nuk do të thotë se ketë drejt të shkelësh ligjin, sepse po ngrë tension politik në marrëdhënie midis dy vendeve etj. Instrumentalizimet të tilla në politikën shqiptare duhet të heqin dorë. Ashtu siç përkundër shtetas shqiptar që janë në Greqi, nëse do të kapen në mënyrë flagrante duke kryer të njëjtin akt ditën e zgjedhjeve, natyrisht ata meritojnë dënimin e tyre dhe nuk ka drejt qeveria shqiptare të reagojë. Pra,
janë çështjet e reciprocitetit dhe të sovranitetit tek e fundit të çdo vendi dhe të institucioneve të veta. Drejtësia është një pushtet i pavarur nga ekzekutivi, është një pushtet i pavarur nga gjithë pushtetet tjera dhe është në drejtën e vet, ka punën e vet. A, nëse pasaj del që këtu kemi instrumentalizim politik, natyrisht do t'i kthehet në bumerang aty që ka instrumentalizuar këtë qoftë ky edhe Edi Rama. Po në rast se nuk do të provohet, pra do ndodhte kundërta, ai do të jetë i pafajshëm në këto hetime. Sa po thash, do të kthehet në bumerang për vetë qeverinë dhe për drejtësinë shqiptare dhe do dalin qesharak, sepse në rast se nuk provohet, do të thotë që pra do të jetë vetëm në japim drejt pasaj edhe qeverisë greke apo do të synojë vërtet një raport me Athinën. Athina është do dali qesharak dhe kaq apo do të Athina është shumë sensitive për çështjet e minoritetit dhe të minoritarëve për më tepër në ditë zgjedhjesh, sepse tek e fundit disa minoritar janë që konkurrojnë, që janë në gardë, ata vëmendjen e tyre kanë përqendruar tek minoriteti, kanë sensibilitet të lartë reagimi dhe qasja në raport me minoritetin ditën e zgjedhjeve, por edhe në procese zgjedhore, por edhe në kohë normale. Kështu që kam përshtypjen që nëse del që është e pavërtet, do të thënë që Zoti Beleri është i papajshëm, në atë rast qeveria shqiptare do të presë një raport shumë të fortë nga Bashkimi Evropian dhe imazhi i Shqipërisë do të shkojë edhe më keq se ç'është sot, ku natyrisht dihet për gjithë evropianët, Shqipëria është një vend i korruptuar, është një vend që nuk bën dot zgjedhje lira të ndershme dhe demokratike, dhe do të vazhdojmë edhe një herë që të qëndrojmë në le të themi në narrativën 32 vjeçare të mosbërjes dot të zgjedhjeve dhe të komentimit mbi këto fenomene. Prandaj un jam në këtë fushatë elektorale, kam dalë domethënë dhe po e godas sistemin, bashkojmë domethënë aleatët më të fortë, mundojmë që të bëj ata qytetarë cilët nuk janë të mërzitur edhe e kanë nderitur këtë sistem, janë të lodhur nga ky sistem ku bëhet rotacioni vetëm midis 3-4 figurash, domethënë. Do ndalemi pak më pas tek fushata juaj dhe çfarë ju do të ofroni dhe i premtoni qytetarëve, por qëndrojmë edhe pak tek rasti i Zotit Beleri, qëndrojmë edhe te pjesa e fushatës që ai ka bërë në Himar. Le të themi ka patur një gjuhë edhe nacionaliste. A keni një koment për rikthimin e këtyre retorikave? Në fakt, unë kam marrë këtu me cilësinë e kandidatit për kryetarin bashkie për Tiranën. Dhe, po, dhe, në intereson edhe një koment i juaj, se përket... Po, komenti im është ky që... Jo, nuk ish mangem komentit, por dhe më zilja nga fokusi, por ideja është që retorika nacionaliste, duhet thënë, në fushat janë, naturisht, meritojnë dënimin në bazë të ligjit, në bazë të kodit e tjera, por nuk shoh që të ketë pasur reagimet tila. Mendoj që Zoti Beleri e filloi keq fushatën e tij, e filloi duke ekspozuar brapa shpinës vet një flamur të vorrë pirit, të tashtuar i vorrë pirit, të cilin e kanë qarqje të caktuara në Greqi, dhe që mua më duket sikur i përkasin me fjalë këto kategori, mua më duket si mbetje të shekujve të kaluar. Ne sot jemi në një Evropë moderne, në një Evropë tjetër, dhe raporti midis Shqipërisë dhe Greqisë ka natyrisht ka filluar të përmirësohet. Nuk janë më këto, nuk janë më në modë këto qarqjet nacionaliste nga gjitha anët, kanë dalë nga moda. Por gjithmonë gjenden disa njerëz, disa organizata që të fusin turit dhe të aprishin klimin e mirë, domethënë që është krijuar midis Greqisë dhe Shqipërisë. Ne duhet të shikojmë përpara, duhet të ecim përpara dhe duhet piktakohemi me Greqinë në Bashkimin Evropian. Sa më shpejt ndodhi kjo, aq më mirë është. Kështu që dhe zoti kandidimi zoti Beleri për mendimin tim, një figurë kaq problematike aty, në Himar dhe pranim me njëherë që në ofertën e parë që bë Zoti Berisha tregojnë dy aspekte. Aspekti i parë është që Zoti Berisha është gjithmonë në nevojë dhe duke qenë se është në nevojë tani ai është gati të pranojë çdo lloj oferte që i vjen. Pra, unë mendoj që ata nuk duhet ta kishin pranuar kandidaturën e Zotit Beleri për atë çfarë ka qenë ai, çka ka përfaqësuar në të shkuarën. Ndërsa lidhur me tashmen, mendoj që reagimi i Zotit Beleri, pastaj nuk është më fajtor Zoti Beleri kur reagon kështu, ndërkohë që të shkuarën e tij e ka pasur me plot vepra të diskutueshme për të shkuarën, sidomos për nxitjen e këtyre konflikteve ndërretnike. Po mbrojtja që Zoti Beleri mori le të themi nga Sali Berisha me arrestimin e tij. Zoti Berisha ka cilësuar personale të padrejtë, i ka dalë shumë në mbrojtje. Ju si e komentoni? Është çdo koment që bëhet pa fol drejtësia, mendoj që është subjektiv dhe janë pikë vështrime ose kënd vështrime të ndryshme sipas interesit personal. Kështu që ne duhet të presim çfarë do të thotë drejtësia dhe ajo do të thotë vërtetën, domethënë mendoj që është presioni që bëhet drejtësisë në këtë rast. Zoti Berisha e ka zakon që kur vjen puna që cënojnë të vetët, Zoti Berisha është gati domethënë të krijojë çdo lloj alibije për t'i mbrojtur ata.
Dhe po të njëjtë personazhe, po të ketë kundërshtar, zoti Berisha është ai që s'le gjë pa thënë për ta, duke hedhur baltë, sharje, etiketime, linçime e kështu me radhë. Kështu që zoti Berisha është një figurë me kontraste të thella në jetën e tij politike, në langazhin e tij politik, pra në verbin e tij politik. Dhe unë nuk e marr për bazë çfarë thotë zoti Berisha. Kemi arritur në një stat till ku le të besojmë pak te drejtësia dhe përgjegjësinë tek e fundit le ta mbajnë ata të cilët e kryen këtë akt. Tash edhe një herë uroj që zoti Beleri të mos jetë i përfshirë në këtë, se nuk më pëlqen që ende në Shqipëri diskutohet akoma shitblerja e zgjedhjeve. 32 vite më pas 90-s dhe 33 vite tani pas 90-s dhe diskutosh akoma shitblerjen e vendeve, kjo është katastrofike për këtë vend. Do thotë që Shqipëri do të duhen ende shumë kohë që të bëhet një shtet normal tek e fundit, që rotacionet apo dhe zhvendosjet në pushtet të ndodhin nëpërmjet votës. Nga njëra anë Partia Socialiste angazhon patronazhistë dhe çaj quhen këta të tjerët aktivist. Nga ana tjetër kemi kandidat cilët e kanë nxjerr votën në pazarin e gomarëve. Nuk mund të eci dot Shqipëria më kështu. Nuk mundet. Generata e fëmijëve tan, domethënë duhet mos i njohim më këto fenomene. Duhet bëhemi njerëz normalë, shtetë normale. Këtë premtim në fushatën e vet, në kandidaturën e vet. Me thënë të vërtetë un kam kandiduar edhe herë tjera në qarkun e Gjirokastrës, po kur nuk më ka shkuar në mend që mund të blej vota. Asnjëherë, zero. Edhe njerëzit përgjithsisht në momente dëshpërimi jetojnë dhe në ëndër. Unë nuk dua të bëj pjesë te kjo kategori. Më mirë një humbje me ndër se sa një fitore me mashtrime, me blerje, me shantar, me rasi e tjera. Ditën e diel? Unë përgjithsimet e mia janë këto që unë pres të marrë votën racionale për fushatën, mendoj që kam bërë një fushat shumë të mirë dhe kam marrë përgëzime për këtë edhe nga strategjistë të fushatave qofshin këta edhe të jashtë Partisë Demokratike. Kështu që fushata jonë ka qenë shumë intensive, ka qenë konkrete, ka qenë e thjesht, ka qenë e vërtet. Gjithçka që kemi artikuluar e kemi besuar vetë në radhë të parë, pastaj e kemi përcjell tek qytetarët si teza ose si vizion për programin e Tiranës. Cili ka qenë feedback-u që ju keni marrë në kontakt me qytetarët? Feedback-un besoj e keni parë dhe në kronika televizive që janë dhënë. Qytetarët më kanë përgëzuar një herë për guximin që pata për t'i dalë përballë sistemit korruptuar politik, ku përbëhet nga treshja që quhet trekëshi Bermudës, për ta kuptuar më shtjesh qytetarët Rama, Berisha, Meta, dhe që për mua janë njësoj, të tre janë berishist, madje Rama sot është edhe më berishist se Berisha, Meta është edhe më berishist se Rama, Velia i përbëhet një berishist i sofistikuar, Belindi po ecën në gjurmët e berishizmit e tjerë. Pse berishizm? Se berishizm do të thotë asgjë më shumë, asgjë më pak, veçse tendenca që ti marrësh gjithë pushtetet në duar dhe në vend të qeverisësh të sundosh. Ky është stili i tyre. Nga ana tjetër, ju e keni parë sloganin për Tiranën është frymarrje për Tiranën. Pse frymarrje për Tiranën? Sepse ky trekëndësh që quhet trekëndësh i Bermudës së bashku me oligarkët financiar dhe politik, të cilët unë i kam përmendur me emra, do të thënë, që me Samirin, që me le të themi Bashkim Ulën, që me të tjerë, janë ata të cilët janë të vetmit që marrin fonde nga bashkia e Rion Velis sot, janë të vetmit që bëjnë prokurimet publike dhe këta japin me nën kontraktim punët publike në bashki. Kështu që ne duhet të heqim këto lloj piramide të privilegjeve të oligarkisë, duhet të heqim duart e krimit organizuar nga Tirana që ka pastruar 1.6 miliard euro vetëm këto 2 vite, duhet ta zhbetonizojmë Tiranën duke i dhënë sa më shumë prioritet urbanizimit dhe pastaj ndërtimit. Kur themi urbanizim e kemi fjalën dhe zjerimin me sipërfaqe të gjelbra, në një Tiranë policentrike me shumë qendra, dhe jo në Tiranë me një qendër brenda së cilës përqendrohen të gjitha kullat ose bllokët e mëdha të banimit. Pra, ne duam të japim frymarrje Tiranës në gjitha aspektet, po mbi të gjitha duam të çlirojmë tregun dhe të nxisim zhvillimin e ekonomisë në Tiranë të paktën në dy drejtime që janë prioritete. Brenda në Tiranë është turizmi dhe shërbimet, jashtë Tiranës, pra në Tiranën rurale është bujqësia. Ne për të ndihmuar bujqësinë e fshatrave të Tiranës kemi menduar të ndërtojmë 250 km rrugë rurale që mungojnë dhe të rregullojmë gjithë sistemin e kanalizimeve të vaditjes së tokave të këtyre fshatrave. Pse? Sepse janë shumë të pasura, nxjerrin prodhime nga ekonomia shtëpiake në tregun e Tiranës të freskëta dhe tiranësit do ushqen shëndetshëm. Nga një anë, nga ana tjetër, pse turizmi dhe pse shërbimet? Sepse të ardhurat që sigurojnë të ardhurat më të larta pas sektorit ndërtimit në Tiranë, në ekonominë e Tiranës, vijnë prej sektorit turizmit. Dhe ne duam ta zhvillojmë turizmin dhe për këtë çdo iniciativë e re që nxit turizmin si në fshat dhe në qytet do të ketë zero taksa nga ana e bashkisë, sepse duam që kjo të bëhet një industri e cila do të ndihmojë ekonominë e qytetarit të Tiranës që sot
po të dalësh në tregjet e Tiranës, shikojnë që janë bosh, sepse qytetarët nuk kanë likuiditet, nuk kanë para në xhepat e tyre. Dhe fundit që duat kemi në këtë aspekt në turizmit është ne do ta zonojmë Tiranën, do ndërtojmë 4 zona, të cilat do të mbrohen me qëllim që turistët vinë e të shikojnë, të kenë çfarë të shikojnë. Mos vinë të shikojnë këto kulla. Këto kulla i kanë parë dhe në kullat e larta me xhame, po me qelj që kanë parë dhe më të tyre. 4 zonat janë zona otomane, zona paraluftës, zona socrealiste dhe zona e Tiranës moderne. Të gjitha këto zona me gjithë sajtet e tyre ne do t'i ruajm, do të në bashkëpunim me qytetarët dhe do t'i subvencionojmë qytetarët që ta zhvillojnë turizmin e tyre. Megjithatë, zotë Beku, jeni përball dy kandidatëve, dy kundërshtarëve, siç është Veliaj dhe Belind Kolliçi që është nga kandidati i Bashkëfitojmë. Është kjo një garë fort për ju? Thash një herë, unë garën e kam me sistemin, nuk e kam me dy çirakët e ustallarëve. Të dy, Sirion Velia dhe Belind Kolliçi janë çirakët e ustallarëve që janë bashk. Për ustallarët, për këta tre, Rama Berisha Meta, si të humbas Belindi, si të humbas Erion Velia, ata lojën e kanë barazim. Ata dalin njësoj të fituar, sepse punët e tyre, me familjet e tyre, me të afërmit e tyre, lere retorikën politike që a bëjnë ditën, ata e kanë ndarë Tiranën në Lokma, në Copa, të cilin e sundojnë, të cilin e... Zoti... Po, janë të përfshirë brënda, janë të gjithë, absolutisht janë bashkë, sepse... Po, Kolliçi është pjesë e familjes. Vetë Erion i thotë, ja ishte yni, është i familjes tonë. Dhe gjithë pjesa tjetër që bëjmë politikë është thjesht vetëm për të mbajtur, për të justifikuar pozicionin e tyre në pushtet. Që të shpëtoj Tirana duhet të shlirohet prej tyre. Kush është i mërzitur se ju dërgon një mesazh Belindi qytetarëve? A jeni të mërzitur? Po, më janë të mërzitur. Por nuk janë të mërzitur vetëm nga Rion Velia që ka bërë jetën të vështirë bashkë me Edi Ramën, por janë të mërzitur nga ajo që kjo klasë e shpifur politike ju ka mërzitur jetën qytetarëve shqiptar dhe u ka ngushtuar çdo lloj hapësire. Sepse tek e fundit kush janë ata që fitojnë? Ata që fitojnë janë oligarkët e dy palëve. Oligarkët i kanë gjitha palët, si të Berishën Metën, si Sali Metën, ashtu edhe Edi Ramën. Pra, këta kanë të njëjtat shef, kanë oligarkët, kanë të njëjtat shef. Dhe përpasoj janë ka marrë 62 leje ndërtimi familje Berishës nga Erion Velia. Vetë Edi Rama janë nxori Sali Berishës në parlament kur i tha djali yt ZB shkoj tek EV-ja së bashku me XY-nin dhe i kërkuan atij leje ndërtimi e tjera tjera pastrojnë para në Tiranë në Shqipëri kështu. Pra këta kur janë keq me njëri tjetrin, pra sudarin me llogarit dhe kanë një luftë të paparë për pushtet, këta s'lën një pajtën njëri tjetrit. Ju kujtohet ju se çfarë retorikën që ka bërë Berisha Mehmetën kur kanë qenë kundërshtar politik. Njëri e ka akuzuar për Sali Gërdecin, tjetri e ka akuzuar për Ilir Floririn. Dhe tani nuk e kanë fare problem që të jenë së bashku dhe dalin në një koalicion të bashku sikur s'ka ndodhur gjë. Këta tallen me qytetarët shqiptar dhe meritojnë që në datën 14 qytetarët shqiptar t'i bien me grush këtij sistemi dhe kandidati më i mirë për ta bërë këtë gjë. Dhe për ta mbështetur ata jam unë sepse unë jam i pakapur. Jam i pakapur nga oligarkët, jam i pakapur nga krimi, jam i pakapur nga politika e vjetër, jam distancuar dhe i kam dalë përballë politikës së vjetër dhe ne jemi alternativa e së ardhmes, sepse ekipi jonë është ekipi pastër. Unë të uroj shumë sukses e ditën e diel më 14 maj. Falenderoj që ishit në ABC News. Faleminderit dhe meqenëse është ditë e fundit, më lejoni të bëj vetëm një thirrje qytetarëve. Refuzojeni këtë klasë vjetër politike në datën 14 maj, ata janë e shkuara. Votoni numrin 6 Roland Beko për kryetar bashkie i Partisë Demokratike dhe votoni numrin 9 Partinë Demokratike, sepse këtu ftojnë gjithë demokratët, sepse të mos bëjnë faktor Ilir Metën duke votuar koalicionin i Bashkëfitojmë, por të mbrojnë partinë e tyre, sepse pas dhjetëve të 14 majit e ardhmja për gjithë demokratët që e kanë dashur dhe duan PD-n, do të jetë Partia Demokratike. Do të jetë një portë e madhe për gjithë ata që janë gënjur nga Sali Berisha të rikthehen dhe të ndërtojmë të ardhmen tonë për 2025-ën. Të falenderoj shumë zotë Beko. Faleminderit. Mirë, jemi rikthyer në studio, vijojmë me lajmet. Rreth orës 13:00 policia e Shkodrës ka ndaluar për kontroll një automjet që drejtohej nga një 49-vjeçar. Së bashku me të në mjet ishte edhe një 63-vjeçar. Sipas policisë, ata të dy janë punonjës të bashkisë së Shkodrës. Gjatë kontrollit në këtë automjet janë gjetur 50 qese me ushqime të ndryshme. Pas verifikimeve ka rezultuar se automjeti ishte në administrim të drejtorisë ekonomike, të drejtorisë arsimore Shkodër. Dy punonjësit e bashkisë së Shkodrës janë shoqëruar në ambientet e policisë së bashku me drejtorin e drejtorisë ekonomike të drejtorisë arsimore të Shkodrës për të pyetur në lidhje me këtë rast. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër vijon hetimet e thelluara procedurale dhe hetimore për sqarimin e rrethanave të këtij rasti. Flasim për një tjetër rast, është blerjes së votave ku pak ditë më parë është arrestuar një person në Kuçovë, ai është lënë nga gjykata në arrest shtëpie, do të lidhemi në këtë moment me kolegun Ermal Via. Thank you.
Ermal të përshëndes. Fabiola, gjykata e posaçme ka caktuar masën e arrestit shtëpiak për Kristo Agalliun, i arrestuar pak ditë më parë me akuzën e korrupsionit aktiv në zgjedhje. Bëhet fjalë në fakt për një rast fillimisht të bërë publik përmes rrjeteve sociale, ku Agalliu komunikon me një shtetas tjetër, saksisht me Agron Duraj, ku kui fundit shfaqet e kësa bisedon me Agalliun dhe i ofron, po themi, një mundësi për të votuar 4 anëtarë të familjes së tij në këmbim të 10.000 lekëve të reja dhe të 5.000 lekëve karburant. Për këtë të fundit në fakt, policia dhe prokuroria kanë nisur hetimet në gjendje të lirë, ndërsa për Kristo Agalliun, ai është arrestuar me akuzën e korrupsionit aktiv në zgjedhje dhe ditën e sotme prokurori posaçëm Sotir Klapi kërkoi gjykatës që hetimet ndaj tij të vazhdojnë në masën e arrestit në burg. Por gjyqtari Air Sauliri vendosi në fakt që hetimet ndaj 51 vjeçarit vazhdojnë në masën e arrestit në shtëpi. Pjak edhe pse këy fundit deklaroi në gjykatë se në momentin kur ai ka bisetuar me personin tjetër në telefon, ka qenë në ambientin e një lokali dhe ka qenë duke konsumuar alkol dhe nuk bante mend për bisedën që ai kishte folur. Në fund gjykata sikundër e përmenda vendosi që hetimet ndaj tij të vazhdojnë në masën e arrestit shtëpiak, sa i takon fakt akuzës së korrupsionit aktiv në zgjedhje. Bëhet fjalë se Kristo Agalliu përfaqësonte një subjekt politik në qytetin e Kutçovës, subjekt politik në koalicion me koalicionin Bashfitojnë, ku kujë fund në fakt ofronte shumë monetare në këmbim të votës. Për gjitha këto, si kundre përmënda, gjykata vendosi masën e arrestit shtëpiak në seancë cila nisi pre orës 13 këtu në gjykatën e posaçme. Ermal, të falenderoj për të raportim të drejtë për drejtë. Sali Berisha dhe koalicioni Bashkëfitojmë nuk do të ketë numërues në gjysmat e tavolinave ku do të hapen kutitë 14 majit. Edhe kolegji zgjedhor, një lloj siç kishte bërë KQZ-ja, la përfundimisht në fuqi skemën ku numëruesi i katërt do të ndahet mes PDU-së dhe së shpëtimi Drizit edhe Partisë së Lirisë së Ilir Metës. Tavolinat e numërimit do të kenë 4 antar, 2 do të jenë të Partisë Socialiste dhe një i Partisë Demokratike të Ali Beajt. Numëruesi i fundit në tavolinat me numër tek do të ketë PDU dhe në ato me numër çift koalicioni Bashkëfitojmë ku bën pjesë Partia e Lirisë. Meta dhe Idrizi u përplasën për këtë çështje, por komisioneri Ilian Cilibashi ju tha se ata janë zbatues korrekt të ligjit pavarësisht se cila parti i propozon, ndaj quajti shqetësimin e tyre të parësyeshëm. Partia Socialiste e ka mbyllur fushatën në Dibër, zëvendës kryeministra Belinda Balluku tha se pazatës 14 do të takohen për të përmbyllur me sukses programet dhe premtimet e bëra gjatë këtyre ditëve. Mbyllet fushata e Partisë Socialiste në qarkun Dibër. Zëvendës kryeministra, njëkohësisht drejtuese politike e këtij qarku, Belinda Balluku, tha se tashmë e rëndësishme është që pas 14 majit të vijojnë investimet dhe të realizohen premtimet e dhëna. Jemi mbledhur shumë herë bashkë. Jemi takuar pothuajse për ditë. Por të takohesh në fushat nuk është një arritje madhe, apo jo? Arritje madhe do jetë për ne, për mua, për kandidatët, për se cilin për jush, kur të takohemi pas datës 15, kur të takohemi çdo ditë, për të vazhduar punët e mira, për të vazhduar programet që kemi ndarë me ju, politikat, planet që kemi, për të vazhduar gjithçka që kemi nisur, për të ecur vetëm përpara, dhe për të mbrajtur premtimet se ne çfarë themi e bëjmë. Përfaqësuesja politike e Partisë Socialiste tha se vota e qytetarëve është e rëndësishme, ndërsa akuzoi kandidatët e lëvizjes Bashkëfitojmë në Dibër. Ismail Luka, Ismail Rahimit, ky është më interesante. Ky është avokati që do na shkatroj të gjithëve me padi poshtë lartë. Avokati që nxjerr djalin e tij, mos e kish përdor djalin Ismail. E kam me Ismailin këtë. Mos e detyro djalin të vi vërdal rrugve e të gjëmoj patronazhistët tanë. Ne patronazhistët i kemi nderi i partis dhe nuk jem shehim. Ne voton e respektojmë dhe e quajmë arma e çdo qytetari për të ardhmen. Ju që jeni e shkuara, jeni mësuar ta blini, ta shisni, ta keq përdorni voton. Kurse këtu është Partia Socialiste, këtu është Dibër dhe këtu vota ka vlerë ashtu si që kanë dhe njerëzit. Balluku premtoi më shumë financime për qarkun e Dibërës.
Një prej akuzave më të forta të Sali Berishës në këtë fushat ishte se Erjon Velia kishte udhëtuar në Iran dhe kishte planifikuar ndërtimin e incineratorit të Tiranës me para të gardes revolucionare të Ajatollahëve, një organizat në listën e zezë të Departamentit Amerikan të Shtetit. Berisha nxori dhe një foto për të ilustruar akuzën e tij, ku siç ai thoshte, ishte Erjon Velia me një paruke, por me sa duket dikush i ka luajtur doktorit një rreng të madh, duke kthyer akuzën e tij më të fortë në shakan më të madhe të një fushate elektorale. Një prej skupeve që prodhoi Berisha në këtë fushat ishte një foto Erjon Veliajt me paruke. Berisha, duke e publikuar këtë fotografi, pretendonte se është Erjon Veliaj që i maskuar bënte udhëtime të fshehta në Iran për të sjellë parat iraniane në vendin ton. Por e gjitha në rastin më të mirë rezulton një gafë e në më të keqin një tadhje e madhe që i kanë bërë Berishës. Fotografoje pak. Ai që ka si Beatles. Kush është? Është Erjon Veliaj. Erjon Veliaj është lok gjata, ajo marr nuk është pa lidhje. Se tani tu pyes ju zonja, se ju jeni më ekspertë. Çfarë thua që Erjon Veliaj ka ikur ka shkuar pa ka apo i ka flokë të veta? Kryebashkiaku Erjon Veliaj u përgjigj për herë të parë për këtë akuzë mbrëmjen e Sejntes. Ai zbuloi një të vërtetë tjetër që nuk gjen asnjë pikë lidhje me atë të Berishës. Ai që Berisha pretendoi se është Veliaj në fakt është kitarist i një prej grupeve më të famshme amerikane, Joe Walsh i The Eagle. Pra bëhet fjalë për një foto dhe për një këngëtar që famën e vet dhe që është mosha Saliut sot. Mosha Saliut sot, që famën e vet ky e ka në vitin 76 me Hotel California. 3 vite para se të lindja unë. Tani unë 3 vite para se të lindja kam qenë kitarist i The Eagles, kam bërë Hotel California dhe pastaj kam shkuar në Iran. Dhe me gardën iraniane, e cila në atë kohë, sa atë kohë ishte shau iranit, pra shau iranit, pra 3 vite përpara se Shah Pahlavi të rrëzoi nga Khomeini, dhe të vinin mullat dhe të gjithë radikalet islamik në Tehran, unë pas kam shkuar dhe me gardën që nuk ekzistonte, pas kam bler një incinerator. Akuza e Berishës ka qenë e përsëritur. Ai ka thënë se Velia i ka bërë disa udhëtime në Iran për të sjellë parat e gardës revolucionare të Iranit. Berisha, duke folur me sigurinë e dokumenteve si prova, gjithmonë ka theksuar se Velia i nuk ka guxuar as edhe një herë të vetme të mohoj akuzat. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, më tepër njoftoj të klikoni në webin ton abcnews.al për të marrë atje të gjitha informacionet mbi gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithashtu mund të na ndiqni edhe në valët e radios 105 FM. Në orën 16 do të jeni me kolegin Linda Karadaku në Balkan Update, ndërkohë bashkë ndajemi këtu, miropafshim.